Dua Red Bull për të nxitë shkallëve për të ujvarët. Jo, është një shtek I vogël, afërsisht një 1400 metre, një disnivel shumë I vogël, edhe për njerës, si kur unë me 62 vite, nuk ka nevoja së Red Bulli, por vetëm gjana naturale, bio, se për ndryshe s'kemi nevojë.